Ndërmarrjes Strepça janë bllokuar llogarit bankare nga përmbaruesit për shkak të borxheve që i ka ndaj operatorëve ekonomik. Por qeveria e Kosovës do t'i jap 1.1 milion euro për këtë ndërmarrje publike për të kaluar situatën e vështirë në të cilën ndodhet, bëri të ditur kryeministri Avdulla Hoti. Ne jemi dakordu sot në takim me bordin e përkohshëm që të pranojmë shpejt, dorëzojmë pra bordi shpejt një plan biznesi se si do të përballohet qendja në cilën është kompania në periudha afatshkurtra, për të përmirësuar likuiditetin e kompanisë, edhe një plan më afatgjatë që do t'i dorëzohet qeverisë për mënyrën e futjes së investimeve nga jashtë në këtë kompani. Po pavarësisht asaj, ajo që na duhet të ndërmarrim tash është hapa të menjëhershëm. Dhe hapa të menjëhershëm janë këta. Qeveria do të ndajë 1.1 milion euro për ndërmarrjen Strepça për të kaluar situatën nëpër cilën po kalon. Bordi do të ofroj garancat e veta për mes planit e biznesi që duhet dorëzohet shpejt në misin ekonomiste dhe të ambientit për mënyrën e menaxhimit të kompanisë dhe të ardhmen. Në konferencën për media, kryeministri Hoti vlerësoi se menaxhmenti i Strepças nuk ka treguar performancë të mirë. Kompania ka borxhe të mëdha, rreth 8 milion euro, dhe fakti që ka kaq shumë borxhe, edhe që vazhdojnë për një kohë gjatë të borxhet e ekzistojnë këtë kompani, është shenjë që është fakt i pa mohushëm që menaxhmenti i kësaj kompanie nuk ka arritur të menaxhoj si duhet performancën e kësaj kompanie. Ajo që na duhet tash është një prerje e gjendjes. Kryeministri Hoti paralajmëroi një zgjidhje edhe për Telekomin, të cilit i janë bllokuar gjirollogaritë për shkak të rastit të humbur në arbitrazh me ish operatorin virtual Z-Mobile. Telekomi për këtë rast të humbur duhet të paguaj rreth 26 milion euro. Besoj që për disa ditë do të jem këtu para juve me tregu edhe për një zgjidhje për Telekomin, për cilin jemi duke punu. Edhe ajo kompani është në gjendje të vështirë, sikur plot kompani tjera me nënshkrimin e kontratave të dëmshme për vite me radhë dhe tash duhet të përballojmë këtë situatë. Derisa sa i përket shqetësimit të sindikatës së Re të Kekut, e cila ka kërkuar që të mos prekën mjetet e saj financiare dhe të mos bartë në gjirollogari të Telekomit, kryeministri Hoti tha se një gjë e tillë nuk është e vërtetë. Absolutisht nuk është e vërtet, mund t'jen bërë biseda poshtë lartë, grupacionet të caktuara, po jem këtu për të siguru liçmërinë e çdo veprimi që ndërmjetet. Nuk është e vërtet, as nuk është diskutu dhe as nuk do të bëhet. Këto komente, kryeministri Hoti i bëri në konferencën për media e caktuar me shkas që të flasë për gjendjen më të re në Strepç dhe hapat qeveritar për kapërcimin e kësaj gjendjeje. Ndeshëm.